Mbi populluar në dhomat e para burgimit në burgun e Drenovës, në kushtet të tila gjykata e Koshës, pas dënjive të masave të sigurisë, është e detyruar të kalojnë në dhomat të tjera para burgimesh, kryesisht në Elbasan, personat në hetim nga kjo gjykatë. Për kryetarin e dhomës avokatisë së Koshës, Arben Lena, arsyet e këtij mbipopullimi janë të shumta. Sipas tij, ajo më kryesorja që ka sjellë gjithë këtë anomali me të paraburgosurit vjen për shkak të masave të forta të sigurisë që e gjykata e Koshës. Mbi mbushja dhe mbi populimi i paraburgimit në Korç ka ardhur nga shumë faktorë. Dhe kemi realisht më afro më shumë se një muaj që të paraburgosurit e Korçës i dërgojnë në paraburgimin e Elbasan, ndërkohë që në gjitha gjendje situatat në gjithë burgjet e tjera situata e paraburgimit është në normalitet. Pse ka ardhur kjo? Kjo ka ardhur nga shumë fenomene. Kuptohet edhe nga ashpërsia e masave të sigurisë që po zbatojnë gjykatat e Korçës, të cilat në mënyrë të vazhdueshme japin vetëm burg, por ligji ka parashikuar që në rast se një person është i padënuar ndonjëherë, atëherë masa e sigurisë arrest burg mund të zvendësohet me garanci pasurore. Pra një person mund të vësh një garanci pasurore dhe ai do jetë i detyruar të vinë në gjyq. Pa nuk është nevoja që ti vetëm ta futesh në burg. Në qoftë se ai ka qenë po e theksoi dhe një i pa dënuar më parë. Një tjetër arsye e këtij mbipopullimi gjithnjëherë sipas Lenës është mungesa gjyqtarëve, një pakraste e prokurorëve dhe shumë rallë avokatëve. Në qoftë se ne do bëjmë një pasqyrë të shkaqeve të shtyrjes së gjyqeve, juve do shihni me vëmendje që shkaqet kryesorë janë mungesa e gjyqtarëve dhe në rastet të pakta ndonjë mungesë prokurorëve. Dhe në rastet më të vogla kanë qenë mungesa e avokatëve. Një avokat është i predispozuar ta mbarojë një gjyq. Ajo çfarë është shqetësuese për Lenën është diskriminimi që i bëhet shtetasve tuaj të akuzuar për dhënie të ndihmës për kalimin e kufirit në mënyrë të paligjshme. Por të njëjtën vepër shtetas shqiptar kanë masa më të buta sigurie, ndërsa të huajta të arrestit me burg. Por një gjë për të ardhur keq që kam konstatuar këto kohë fundit në sistemin gjyqësor të paktën këtu në prefekturën e Korçës po shikojmë edhe një diskriminim racor në kuptimin e mirëfill të fjalës. Në kuptimin e mirëfill të diskriminimit racial. Diskriminim racial çfarë është? Në të njëjtat kondita bëhen trajtime të ndryshme të një shtetasi shqiptare dhe të një shtetasi huaj. Dhe kemi personalisht un kam disa raste të tillë, të cilat prisja që të gjenin zgjidhjen gjykatë në apelit, por besoj që do vënë deri në Strasburg, ku në të njëjtat pozita dhe jo në të njëjtat pozita, por në pozita shumë ndryshe, zien emigrant, kapet një emigrant pretendohet që është udhëruar fysi, arrestohet emigranti, Shoferi lije detyrim paraqitje, shko në gjyqe emigranti kërkon në thirën e shoferin të balafaqohem, shoferi nuk paraqitet fare, vete në gjyqe shoferi merë dënime kushte, emigranti merë dënime burg, kemi të njëtë atë kushte kur emigrantët ose shtetasit e uaj, ndërko që mund të vendoset garanci pasurore, lije në arrest burgu dhe në burgun e Korçës ke shumë shtetas të uaj, po besoj që janë mbi 20, që të të bëj një shembull konkret për falsifikim të akteve pasaportë apo letë njoftimi, deri tani nga përvoja time nuk është futur asnjë shtetas shqiptar në burg, ndërkohë që në burg janë dy shtetas të huaj për këtë vepër penale. Ky është një diskriminim i pasrëgatshëm. Burime nga Komisariati i Korçës thanë se në dhomat e paraburgimit të Elbasanit janë më shumë se 60 persona nën hetim në prokurorinë e Korçës. Nga ana tjetër, burimet siguruara në burgun e Drenovës bëjnë me di se në këtë burg ndodhen mbi 240 të paraburgosur, e thënë ndryshe, më shumë se 80 persona jashtë kapacitetit të burgut.